Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohet nesër me sekretarin e shtetit Amerikan Mike Pompeo në New York, është shpallur në sajtin e State Departamentit. Ministrata Amerikane thot se Pompeo do të takohet me Vučićin e marginat e seansës së këshillit të sigurimit të Kombeve të Bashkuara për lindjen e mesme. Sipas Blicit, Vučić do të udhtoj sot në New York dhe do të takohet me Pompeon për një drek që organizon sekretari shtetëror Amerikan. Përveç kësaj, Vučić do të ketë një numër takimesh në New York. Radio Televizioni Serbis tekson se tema takimit midis Pompeos dhe Vučićit me siguri do të jetë situata në Kosovë dhe Metohi. Pompeo do të merë pjesë në seancën e këshillit të sigurimit të Kombeve të Bashkuara në New York, kushtuar debatit mbi sfidat ndaj paqes dhe sigurisë në lindjen e mesme dhe është planifikuar të takohet me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres. Autostrada Miloš i Iman nga Obrenovci deri në Ligë e hapur zyrtarisht nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, nga ky mëngjes po qarkullojnë automjetet. Autostrada e re u hap për trafik të rregullt mbrëm dhe do të zvoglon shumë kohën e udhëtimit deri në Çaçak dhe do të liroj autostradën Ibar, si shtan punëtorët e rrugëve të Serbisë. Numri i trafikantëve në sesionin e së po hapur do të paguhet nga shtatori. Gjatë ceremonisë së hapjes, presidenti Aleksandar Vučić tha se është një ditë e madhe për Serbinë. Ai falenderoi Kinën ndërmarrjen Shandong, e cila ka kryer punimet në dy sesionet e autostradës, dhe i kërkoj ambasadorës e Kinës Chen Bo që të përcjell një mesazh për presidentin Xi Jinping të Serbia është miku i çelikt i Kinës. Ministri i Punëve të Jashtme i Serbisë Ivica Dačić tha se javën e kaluar ai bëri një udhtim për notën zyrtare në vendin e 15 duke kërkuar të tërhiqte njohjen e pavarësisë së Kosovës, por ditë që deshi të këtë të shpallë tek Finta lëshoi një deklarat duke thënë se Serbia duhet të ndaloj aksionet e tërheqjes së njohjes. Ai tha se nuk ka përmendur që bëhet fjalë për togun, siç raportojnë nga mediat, dhe deklaratën e Kintës e ka komentuar me mesazhin: ne nuk kemi ndërmjet të përqahemi me askënd. Daçi shtoi se kur të tjerët e njohën Kosovën, askush nuk kujdesej nëse Serbia do të zemrohej. Kur bëhet fjalë për marrëdhëniet bilaterale, unë nuk mund të them asnjë vendim që të mos tërheq njohjen. Unë zyrtarisht do të njoftoj dhe do të tregoj këtë notë këto ditë çka është interesante. Kjo notë është marrë në Vidovdan, tha Dačić duke qenë musafir në TV Happy. Vendet e Ballkanit Perëndimor, veçanërisht territori i Kosovës, janë më të prekur nga numri të kthyerve nga Siria dhe Iraku, sipas të një studimi të fundit nga eksperti amerikan i sigurisë Adrian Shtuni, raporton Zëri i Amerikës në gjuhën shqipe. Shtuni thotë se niveli i rrezikut është rritur djeshëm në kthimin e xhihadistëve, grave dhe fëmijëve nga zonat e konfliktit, dhe situata më alarmante është në Kosovë, ku është raportuar numri i madh i xhihadistëve të kthyer. Ai beson se Prishtina nuk mund të bën riintegrimin e tyre në shoqërinë kosovare. Qytetarët e fshatit Gjullish të komunës së Andrijevicës pretendojnë se policia nga Shqipëria u shfaq në territorin e kësaj komune malazeze, njoftojnë veçërinë Novosti. Nga policia Malit të Zi thuhet se po zbatohet një marrëveshje midis Malit të Zi dhe Shqipërisë në mënyrë që të luftojnë më mirë krimin e organizuar midis dy vendeve dhe bashkëpunimin e dy policive. Sipas veçanërisë Novosti, sfaqja patrullës ka shqetësuar shumë popullsinë e kësaj komune që kufizohet me Shqipërinë. Partitë politike të Kosovës përjashtojnë mundësinë ndonjë surprizë të ejtin, kur është planifikuar të mbahet seanca jashtëzakonshme e parlamentit dhe pas kësaj shpallja e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, shkruan Koha. Palët ranë dakord që para vendimit për shpërndarjen e parlamentit, deputetët do të votojnë një marrëveshje për fondet IPA me vlerë prej rreth 100 milion euro. Si pas regulore se punës e kuvendi, shpërndarja parlamentit të Kosovës kërkon 80 vota nga gjithsejt 120 deputet.
Kreu i partisë opozitare ILDK Sisa Mustafa ka thirrur në një takim liderët e partive me ndikim politik shqiptar përveç Partisë Demokratike të Kadri Veselit për të njoftuar se partia Lidhjes Demokratike të Kosovës do të dalë vetëm në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Sipas ekspresit të Prishtinës, Mustafa aftoi në takim drejtuesit e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, të nismës Fatmir Limajn dhe Partinë Socialdemokrate Shpend Ahmeti, i cili një herit është edhe kryetari i Prishtinës. Punonësit të shërbimeve të aeroportit të Prishtinës sot kanë mbajtur një protestë 2 orëshe të pakënaqur me qëndrimin e menaxhmentit ndaj kërkesave të tyre. Në pjesën e stafit të shërbimit të aeroportit njoftojnë një natë protestë të plotë. Siç është raportuar për Radio Televizionin 21, punëtorët mbeten të vendosur me kërkesat e tyre të njoftuara nga punonësit në mbledhjen e sindikatës së pavarur me 8 gusht. Punëtorët e përfaqësuar nga sindikata pavarur janë të pakënaqur me sjelljen e administratës dhe kushtet e dobta të punës. Moti sot do të jetë me diell dhe shumë i ngrohtë gjatë gjithë ditës me temperaturën deri në 35 gradë. Meteorologët parashikojnë mot me diell dhe të ngrohtë gjatë 7 ditëve të ardhshme me temperatura maksimale deri në 35 gradë Celsius.